Strategjia e shtetit për ta bërë të detyrueshëm vaksinimin kundër koronavirusit ngresh shqetësimet e disave për të drejtat e njeriut. Mbështetësit thonë se vaksinimi është interes kolektiv i shoqërisë. Sipas kritikëve, detyrimi i privon njerëzit të bëjnë zgjedhje për trupin e tyre. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Austria është bërë demokracia e parë perëndimore që ka marrë vendim ta vaksinojë gjithë popullatën e saj kundër koronavirusit. Detyrimi për vaksinim do të hyjë në fuqi nga 1 shkurti. Kancelari Alexander Schallenberg ka thënë se ata që nuk binden do të ndëshkohen, por nuk ka dhënë detaje se si. Austria e ka pak mbi 65% të popullatës plotësisht të vaksinuar dhe sikurse gati gjithë Evropa është duke thyer rekorde me të infektuar dhe viktima nga koronavirusi. Zum Beschluss, dass wir sehr rasch jetzt eine bundesweite Impfpflicht in die Wege leiten. Diese soll bereits ab 1. Februar nächsten Jahres 2022 gelten. Die Impfquote nachhaltig zu erhöhen, und ich glaube, da sind wir uns alle einig, die Impfquote nachhaltig zu erhöhen, ist unser einziger Weg, um aus diesem Teufelskreis von Viruswellen und Lockdown-Diskussionen endgültig rauszukommen. Wir wollen keine 5. Welle, wir wollen keine 6. und 7. Welle. Për të frenuar hovin koronavirusit, Austria është futur edhe në izolim të përgjithshëm. Këto masa të qeverisë kanë bërë që mira njerëz të dalin në rrugë për të protestuar duke thirrur jo vaksinimit dhe mjaft është mjaft. Ich will meine Freiheit wieder zurück. Man sollte meinen, wir leben in einer Demokratie, aber mittlerweile hat es sich zu Corona-Diktatur entwickelt. Diktatur e koronavirusit. Si indikon koronavirusi të drejtat e njeriut? Në fakt, ai shkel detyrimi për vaksinim të drejtat dhe liritë tona. Unë kam biseduar me 2 ekspertë të kësaj fushë që shpjegojnë ndërlidhjet, por fillimisht kujtojmë se çfarë janë të drejtat dhe liritë e njeriut. Deklarata universale të drejtave të njeriut e miratuar në vitin 1948 thotë se të drejtat e njeriut janë universale. Gëzohen nga të gjithë njerëzit, pavarësisht se kush janë apo ku jetojnë. Deklarata universale përfshin të drejtat civile dhe politike, të tilla si e drejta për jetën, lirinë, fjalën e lirë dhe privatësinë. Liritë civile ndërkaq u referohen të drejtave që u jepen njerëzve sipas kushtetutës ose ligjit të drejtave të një vendi. Orsolja Reich nga organizata Liberty, se cila monitoron të drejtat e njeriut në të gjithë Evropën, thot për ekspozen se vaksinimi detyrueshëm kundër koronavirusit jo domosdoshmërisht i shkel të drejtat e njeriut. Mandatory vaccines may interfere with certain human rights, but these interferences constitute violations only if they are not justified. Now, when are they justified? Well, when they are necessary in a democratic society, and then they need to be legitimate, and they need to be a necessary means in order to achieve a legitimate aim. Since the state may have the right to introduce compulsory vaccination schemes, it may well be the case that certain other freedoms of yours will be restricted in exchange. And that is justified, or that can be justified under certain empirical circumstances. Matthew Liao, profesori i bioetikës në Universitetin e New Yorkut, thot se një parim i etikës është ju mund të bëni gjëra deri në atë pikë që nuk i dëmtoni njerëzit tjerë. Nëse nuk vaksinoheni, ju i vendosni në rrezik njerëzit e tjerë, thot Liao për ekspozen. While you have a right to work, you don't have an absolute right to work, especially in a condition where you're going to put other people at risk. So I think that employers have the responsibility to safeguard all their workers, right? If somebody doesn't get vaccinated, then you could be at risk. And so it really, the policy is when there's a vaccine mandate, it applies to everybody. Profesori Liao tërheq një paralele midis kërkesave për vaksinim dhe kufizimit të shpejtësisë në komunikacion. We have traffic laws,
right? At least in the US, there's speed limits. You're not allowed to drive over a certain, if it's 65, then you cannot drive over 65 because you put other people at risk, right? And we also have seatbelts. And we have a lot of mandates that restrict our liberty, but for the protection of other people. And as a society, we've come to accept those restrictions because they also protect us. They don't just protect other people, they protect everybody. And so in fact, I think that for that reason, we actually all have a duty to get vaccinated. Vaksinimi kundër koronavirusit në botë ka nisur në dhjetor të vitit 2020, 9 muaj pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur pandeminë e koronavirusit. Sipas shifrave të Universitetit Johns Hopkins në SBA, në gati një vit janë dhënë mbi 7.5 miliard vaksina. Shpërndarja e tyre nuk ka qenë e barabartë në të gjithë botën, por në Evropë së paku vaksinat janë bërë lehtë të qasshme. Përkundër kësaj, pak vende kanë arritur shkallë të lartë vaksinimit që do t'ju ofronte siguri. Ai pragu që duhet kaluar, sipas ekspertëve shëndetësorë, është 85 ose 90%. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rajoni i saj evropian, i cili përfshin 53 vende, ka humbur deri më tash mbi 1.5 milion njerëz nga koronavirusi. Në paralajmërimin e saj të fundit, OBSH-ja ka thënë se bazuar në trendet aktual, numri i viktimave në Evropë mund të arrijë në mbi 2 milion në pranverë të vitit të ardhshëm. Sipas të dhënave nga Instituti për Metrikat dhe Vlerësimin e Shëndetit me selinë në SBA, koronavirusi tani është bërë shkaku numër 1 i vdekjeve në Evropë, por edhe në Azinë Qendrore. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ka paralajmëruar se virusi do të vazhdojë të përhapet në mënyrë intensive para festave të fundvitit nëse shoqëritë nuk marrin masa. Tedros ka bërë thirrje për vaksinim. While Europe is again the epicenter of the pandemic, no country or region is out of the woods. It's important for all countries to surge their capacities now to ensure the right measures are in place to avert the worst consequences of any future waves. And we must do better at sharing the fruits of science. Hezitimi për të vaksinuar ka të bëjë kryesisht me çështjen e besimit. Kritikët thonë se vaksinat kundër koronavirusit janë zhvilluar për një kohë rekord të shkurtër, marrë parasysh që për zhvillimin e vaksinave në të kaluarën janë dashur vite e madje edhe dekada. Profesionistët shëndetësorë megjithatë sigurojnë se vaksinat kundër koronavirusit janë të sigurta dhe efektive. Se sa do të jetë efektiv detyrimi për vaksinim në Austri mbetet të shihet. Një studim i bërë në vitin 2016 nga Revista Evropiane për Shëndetin Publik ka gjetur se detyrimi për të marrë vaksina të caktuara mund t'i bëjë njerëzit më ngurrues ndaj vaksinave që më herët nuk do ta kishin problem t'i merrnin. Fqinja e Austrisë, Gjermania, e cila po ashtu po përballet me një valë të rëndë të koronavirusit, është zotuar se nuk do t'i bëjë të detyrueshme vaksinat. Por kancelarja në largim e Gjermanisë, Angela Merkel, ka thënë së voni se masat aktuale kundër koronavirusit nuk janë të mjaftueshme. Nga vendet e tjera, Indonezia e ka bërë të detyrueshëm vaksinimin e të rriturve kundër koronavirusit nga muaji i shkurt, ndërsa Mikronezia dhe Turkmenistani kanë ndjekur shembullin në korrik. Në disa vende vlen politika nuk e vaksin, nuk e punë, ndërsa në një pjesë të Evropës, përfshirë Republikën Çeke, Holandën, Bullgarinë, Rumaninë, dëshmia e vaksinimit është e nevojshme për të hyrë në ambiente të brendshme sociale. Profesori i bioetikës Matthew Liao thotë se detyrimi për vaksinim duhet i përjashtoj vetëm disa kategori dhe se për to duhet të gjenden forma të tjera siç është testimi për koronavirus. You can be exempt if you have some sort of religious concerns. And also there are people who are immunocompromised, and those people, it would be appropriate for them to refuse. So certainly their exemptions are allowed even under vaccine mandates. But for most people, I think that if I think mandating right now is appropriate. Dhe ata që kanë shqetësime për privatësinë kur autoritetet ua skanojnë të ashtu quajturin kod QR, i cili dëshmon vaksinimin,
mund të jenë të qetë, thot Orsolja Raj nga organizata Liberties. These QR codes are checked offline. So there is no QR code. It's not saved anywhere. It is not. It doesn't create a server log. So basically, this COVID pass we use is not. It cannot be used for mass surveillance. Për të përmbushur zotimin e saj, qeveria e Austrisë do të duhet të hartojë një kornizë ligjore për vaksinimin e detyrueshëm, e cila e respekton kushtetutën e vendit dhe e lejon përjashtime për ata që nuk mund të vaksinohen për arsye mjekësore. Në disa vende të botës, detyrimet për vaksinim kundër disa sëmundjeve të tjera, siç është poliomieliti apo fruthi, ekzistojnë tashmë me vite. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të Ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Faleminderit që na ndoqët, bashkë takohemi javën e ardhshme. Mirëmbëjtje.